të Pa ngjarë Po mi më zemra, okej, ç'a them? Pastaj ç'a do ti? A do të ku kam? Jo, nuk merrem asnjërin më. Pse? Po merr, pse Jo, po më dorëzove ti? Jo, nuk u dorëzova, po këto s'di me lujt. Po Nuk them ma lujt. përgjigje thjesht, o vlla, ti thjesht mos kap gjona që të kapësh pjesën e Se kam kapur e më, se më operës, mend. teatrit, Po, të pra, lini këto po me më çfarë. vendojnë më zemra. Bjerin kokë vlla, Pse- pse më ofendojnë tjetri, profesionin tjetrit, apo? unë ty, po drejt për drejt me njëri tjetrin, jo personalitet. Po bra, po edhe këta ashtu më ofendun. Ku? Siç më ofendun këta profesionin, ofendojnë unë. O vlla, ti në atë punë që bo plako je më i forti plak. Ja po ku po ta them, o Tash po Flor. ta them sy për zotin. Se kisha për ty. E, pa mirë, pa mirë. e. Tani ti di që unë të flas Nuk e me të mirë. kisha për ty pra. Po pse? Po se kisha pa për ty, unë po ta them haptas. Ja letrat, as as. Mirë, mirë, okej. Le. Ti e kupton ndryshe. Pa mirë, pa le. O Flor, nxitohesh kur flet më shpejt, nxitohesh shumë, po se ne ta Pa dim di se zemrën, jam o, po vlla. flas real, po pranaj. Po nuk flet real, Nuk rrita me nu më shpirt. Po nxit, po Po qa me menoj menu, çike burr qa se menoj, më zemër? prek pa dashje njerëz që s'duhet prekësh pastaj. bu. Po s'jam ti prekër, po preken vetë o zemra, e mojnë vetë si duan. Po s'preket njeriu vet po s'u Po pra, prek. pa e mojnë vetë si duan më burr. Tash jo po ta shpjegoj, këta mojnë si duan. Unë s'po prek njeri, ai kupton që po më sulmon gjithë. Ma besoj Pse që më sulmon gjithë mu? ma besoj që po të rish ta vendosh 2 sekonda i diçka të flasësh, do flasësh këtë që duhet Po flasësh. s'kena kohë tash me menu këtu Po se jena kena në Big kohë, se Brother, duhet nuk kesh jena. kohë këtu, plako, Nuk jena me menu jashtë, se- vlla, jashtë kena rregulla tjera na. Po shkile ka me jashtë, po se Jashtë, vërtet- ja, di ku jam jashtë unë. Ku je? Jam shumë larg e zemra. Nuk ka vi se kur e thute, i bi me të thonë, rri jashtë vlla, pse na erdhe mbrën. Le pra tash ku jam jashtë. Po të gjithë janë jashtë. Po vlla, po të gjithë jemi jashtë formatet kuptimin tona, që o shpirti. Në kuptimin e Se muhabeteve. s'ekziston, Marrë, po merr s'ekziston vetëm ndryshe. rrjetin Merr social. E pra, mos e merr ndryshe, pse merr ndryshe? Mos e merr ndryshe. Ja, ashtu. a? Jashtë domethënë jam larg këtyre temave. Ah, okay. S'me herë mona zemra, unë kam shok mjedi, kam njerëz që jam rritë që fëmijë. Po mirë, po mirë, Pra vërtet. e janë kota më kota atje. Po Flori pasi i s'pranon kotën në kot jashtë, o shpirto. Këtu të merr loja shpirto, këtu të merr, ja si ke ta pa, o je herët. A di se e ke për dal nga vetja ti me këtore? Ke për të kujtu. Unë dola nga vetja me ty di. Po sepse e mora keq. Për gjë të vogël. Po si po si që Pa, ka ja, gjë e pra. vogël, hajde prit vapësh Ja, direkt nuk ta lojë, thash, plak. Bashë, nuk ta thash. Sa tham? Nuk ta thash, e mora Fut kot, keq. se ishte drejt për drejt. Për Unë zotin, jo. unë Kastile nuk fola më, Mi, unë se ta kam- s'doja. po s'ta kam Nuk thënë me doja djalë ti zi. që kuptohesh S'ta kam ama thënë me me djalë ty. zi. A po si kuptohet? Atëherë do të kërkova falje. Dakor. Po më muhabeti, unë të kërkova falje. No, e pash që ti e more për keq, unë të kërkova falje. Unë nuk ta mora për E keq. mi kërkoj ishte e falje drejt për kujdo drejt. që e.